Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni skandaloze. Si po i mbulon pluhuri lëndët antikorrupsion në sirtar të prokurorisë së shtetit. Kush i ka bllokuar kallëzimet penale ndaj kryetarit të Prishtinës Shpend Hamiti, që dyshohet për krim të organizuar me mafio oligarkët. Si po i mbrojnë kredet e prokurorisë kandidatët e inkriminuar. Cila është e vërteta skandal të privatizimit të fabrikës së amortizatorëve? Pse kuvendi injoroi 3 vjet rresht sindikatën e Kosovës ndërmarrje? A e blen devollët dhe prokurorin që hesht rreth mega aferës? Si do të lëm pas akuzat e rënda ndaj njëri tjetrit partitë të koalicionit PDK, OAK dhe Nisma? Si e quan të Ramush Haradinaj Adem Grabovcin arkëtoar i shiku? Si akuzon të Grabovci Haradinaj se personalisht i kontrolon të lojrat e fatit dhe bizneset e kazinos? Një gjajt e vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdiqëmën Kosova sot.